Martirisht shikues, për shëndetje, unë jam Flutura Kasa dhe do t'jemi bashkë në edicionin qëndror të lajmeve këtu në Drita Televizion. Këto janë zhvillimet e ditës. Shqipëria feston sot 111 vjetorin e pavarësisë, një ceremoni shtetërore në Vlorë bashkoi kryeministrin Rama e Albin Kurti, të cilët në pas dallimet politike e shtronguan duart. Qytetarë të shumë të Kosova, Maqedonia e Maliziu bashkuan festimeve në qytetin ku Ismail Qemali ngriti flamurin. Vlora në këtë 111 vjetor të pavarësisë ka bërë bashkë jo vetëm shqiptarë të shumtë që kanë ardhur nga treva të ndryshme në qytetin e flamurit, por dhe të Edi Ramës dhe Albin Kurtit. Dy kryeministrat, presidenti i Republikës, kryeparlamentarja dhe kryebashkiaku i Vlorës ishin pjesë e ceremonisë së përvitshme të ngritjes së flamurit dhe më pas homazheve në monumentin e pavarësisë. Pas ceremonisë së ngritjes së flamurit, së bashku me presidentin Bajram Begaj dhe kryetarja e parlamentit Lindita Nikolla vendosën kurora me lule në varrin e Ismail Qemalit. Duket se tashmë akujt e fortë politikës u thyen në nderim në vend prehjen e themeluesit të shtetit shqiptar. Në 111 vjetorin e pavarësisë së bashku takuan dhe qytetarët. Urimet për pavarësinë të gjithë të pranishmit zgjodhën dhe bënë në rrjetet sociale dhe jo përpara kamerave. Kreu i shtetit shqiptar Bajram Begaj përcolli urime për ditën e flamurit përmes rrjetit social Facebook në mesazhin se modeli frymëzues i etërve themelues të cilët dhanë gjithçka për Shqipërinë e lirë të pavarur të shërbej si u dhërëfyes dhe në çdo punë që bëjmë për vendin dhe për shqiptarët. Kryeministri nderoi virtualisht përmes një postimi dhe kujtimin e Adem Jasharit, i cili lindi me 28 nëntor në vitin 1955. 68 vite më parë Adem Jashari erdhi në këtë botë mu në ditën e flamurit kombëtar dhe iku nga kjo botë pasi e la trupin pa jetë si një monument të shtrirë në mesin e shtëpisë ku mbante flamurin kombëtar e duke e ngjitur shpirtin në altarin qiellor të heroive të kombit. Për herë të parë në kryeqytet është zhvilluar parada e shqiptarëve me rastin e 111 vjetorit të pavarësisë, edhe pse kushtet e motit ishin të pafavorshme për shkak të rreshjeve të shiut, të cilat nuk ndalën përgjatë gjithë festimeve. Pjesëmarrja ishte e madhe. Emocionet e të rinjve të ardhur nga Kosova si pjesë e grupit të valltarëve që performuan në valle me kostume popullore ishin të papërshkrueshme. Në sheshin e të imbushur me qytetarë që kishin ardhur nga e gjithë bota, u zhvillua ceremonia e ngritjes së flamurit. Në tingujt e bandës frymore, flamuri kuqezi u ngrit në sheshin e shqiptarëve, ndërsa Vikena Kamenica këndoi himnin kombëtar. Në krah të kryebashkiakut Erjon Velia ishin dhe drejtues të bashkive dhe komunave shqiptare, nga trojet shqiptare, ndërsa nuk mungonin dhe drejtues të organizatave të ndryshme të shqiptarëve anë kënd botës. Këtë 28 nëntor, Unioni i Bashkive Shqiptare në rajon dhe bashkitë e Tiranës në bashkëpunim me shoqatën Rrënjët Shqiptare, kryeministrinë, Ministrinë e Kulturës dhe Arkivin e Shtetit sollën për herë të parë në Tiranë paradën e shqiptarëve në emrin Rrënjët Kuqezi. Në trajtën e një spektakli ngjyrash, të traditës dhe trashëgimnison kulturore, ky event synon nxitjen dhe promovimin e bashkëpunimit midis shqiptarëve kudo që ndodhen, rrjetëzimin e qyteteve shqipfolse në rajonet diasporën shqiptare. Në inkurajimin dhe promovimin e vlerave kulturore historike si dhe promovimin e potencialit turistik nëpërmjet trashëgimnisë kulturore. Parada u mbyll me parakalimin e kryetarëve të bashkive dhe përfaqësuesve të delegacionit pjesëmarrës në paradë, më pas dhe ngritja e flamurit në sheshin Skënderbej në qytetin e Tiranës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti pasi ka dalë nga vizita në ekspozitën me Agjencinë Shtetërore në arkivat e Kosovës përmes një deklarate për mediat në Vlorë, ka uruar shqiptarët për ditën e pavarësisë. Ai ka dhënë gjithashtu edhe një mesazh të rëndësishëm për të gjithë, të ndjekim idealet dhe synimet e Skënderbeut, Ismail Qemalit dhe Adem Jasharit. Ditën e sotme në Vlorë është mbajtur ceremonia e ngritjes së flamurit shqiptar me rastin e 111 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Nga Vlora, ku mori pjesë në ceremoninë e ngritjes së flamurit, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka uruar shqiptarët për ditën e pavarësisë. Ai ka dhënë një mesazh të rëndësishëm për të gjithë, të ndjekim idealet dhe synimet e Skënderbeut, Ismail Qemalit dhe Adem Jasharit. Kënaqësi që të ndjekim ekspozitën e kuruar me shumë kujdes dhe pasion nga Edi Kojani me piktor Blenjat, pastaj të shohim edhe përmbledhjen filatelike, ndërkaq në hyrje janë dokumentet historike të Komitetit Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, gëzuar gjithë shqiptarëve 28 nëntorin këtë fest të madhe të flamurit e
qeverisë, të pavarësisë e të bashkimit për të gjithë shqiptarët në Shqipëri, në Kosovë, kudo që janë në Ballkan e në Mërgat, në botë. Lavdi dëshmorëve të kombit, sot është ditë pushimi dhe feste, e çdo ditë tjetër duhet të punojmë për idealet dhe synimet e Skënderbeut nga Kruja, të Ismail Kemalit nga Vlora, e të Adem Jasharit nga Prekazi. Ne ishim këtu. Kryeministri i Kosovës ka shmangur komentet për situatën politike në vend. Ai tha se sot është dita që të gjithë të jemi bashkë. Nuk është sot dita që të flasim për dallimet politike, për polemikat aktuale, sot ishim, jemi bashkë, shqiptarët e kanë të përbashkët gjuhën dhe kulturën, e kanë të përbashkët historinë dhe ardhmërinë, dhe e tashmja bushet me kuptim pikërisht në këtë mënyrë. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka kryer homazhe në memorialin e Ismail Qemalit në Vlorë në kuadër të 111 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Pas homazheve gjatë një prononcimi për mediat, Berisha fillimisht ka uruar shqiptarët dhe u ka bërë thirrje që të bashkohen për të rrëzuar atë të cilën e quajti në regjim i Ramës. Politika shqiptare ka qenë ndarë edhe në festën e pavarësisë, ku kreu i qeverisë Edi Rama dhe ish-kryeministri Sali Berisha ishin në Vlorë, por kanë kryer homazhe të ndara në varrin e Ismail Qemalit. Berisha deklaroi se nuk ishte marrë ftesë për të bashkuar në homazhet në monumentin e pavarësisë. Ish-kryeministri nuk i kurseu akuzat ndaj kreut të qeverisë, duke quajtur tradhtar të kombit. Por unë erdha këtu gjithashtu për të betuar para varit Ismail Qemalit, Ismail Bevlorës, se pashi që shqiptar, që sa po ka vendosur kurorën aty, e ka të fundit, sepse shqiptarët në Shqipëri, Kosovë dhe kudo që ndodhen, do ta paketojnë atë në Beograd aty ku e ka vendin. Tradhtar si ky, kombi nuk ka patur në njëherë në histori. Si pas Berishës, një e treta e kombit e ka braktisur Shqipërinë në 8 vitet e fundit, pasi kryeministri Edi Rama ndjek politikat e përçarjes së shqiptarve. Në 111 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, Lulzim Basha bashkë me Enkeleda Libeajin dhe antar të kryesisht ishin në Kosovë. Ata bën homazhe në boletin, në kullën e isa boletinit në nderim të luftëtarëve të Kosovës që mbështetën Ismail Qemalin dhe qeverinë e parë të shtetit të pavarur shqiptar. Lulzim Basha zgjodhi Mitrovicën e Veriut për të uruar festën e pavarësisë. Kryetari i Partisë Demokratike uroi për vjetorin e 111 të pavarësisë nga shtëpia e sa boletinit bashkë me deputetët dhe me nipin e eroj të pavarësisë Gazmend Boletini. Gëzuar 28 nëntorin, gëzuar ditën e pavarësisë së Shqipërisë, ditën e flamurit kombëtar. Sot kemi zgjedhur ta festojmë këtë ditë nga një prej monumenteve më historike të kombit shqiptar, kulla e Isa Boletinit këtu në Boletin në Veri të Kosovës. Kemi zgjedhur ta festojmë pra duke nderuar një prej dy izve të mëdhej bashkë me Ismail Bey Vlorën, atin themelues së shqiptar. Nga kulla e Boletinit, Basha theksoi rolin e Isa Boletinit në pavarësinë e Shqipërisë. Isa Boletini, komandantin e parë ushtarak të shtetit shqiptar, dorën e djathtë, ku mbështete Ismail Qemali dhe veprimtarët e tjerë që mundësuan pavarësinë e Shqipërisë. Edhe Isa Boletini është një guri madhë në themelin e shtetit shqiptar, në themelin e vendijes kombëtare të shqiptarëve. Ai është nga ata gurë që mbeten përjetësisht në ndërgjegjen tonë. Basha shtoi se gurët e Boletinit janë një paralajmërim edhe për kundërshtarët e lirisë dhe pavarësisë së kombit, se ata do të jenë aty si një garanci e vijimit të identitetit shqiptar në këtë troje. Në 111 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, Google ka bërë një surprizë në këtë ditë të shënuar për shqiptarët. Google ka ndryshuar imazhin dhe zhveshur kuqezi në nder të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë. Shqipëria feston sot 111 vite nga krijimi i shtetit. Me 28 nëntor 1912, Ismail Qemali ngriti flamurin në Vlorë, duke shpadhur Shqipërinë shtet sovran dhe të pavarur. 28 nëntori njëhet ndryshe dhe si dita e flamurit, një ditë e rëndësishme për mbar shqiptarët në trevat shqiptare dhe anëmban botës.
Drejm tem të informacioneve tona, Prokuroria e Tiranës mbyll hetimet për Nikol Shernikun dhe i komunikon akuzën për krim kushtesh për të kryer vrasjen. Shernikun akuzohet se ka vjedhur targat në Gjermani dhe makinën e autorëve që kreu vrasjen në Don Bosco në 12 mars të këtij viti. Nikol Shernikun dyshohet si i përfshirë në grupin Ervis Martinajt dhe gjithashtu ishte shok i Brilliant Martinajt, i cili mbeti i vrarë në mbikalimin e fushkrujës. Nikol Shernikun, i cili ka lidhje shoqërore me Ervis Martinajt, do të përgjigjet përpara drejtësisë për akuzën e krimit të kushteve për të kryer vrasjen në lidhje me masakrën e Don Boskos, ku gjatë sulmit mbi lokalin e Fation Muratit mbeti e vrarë banakjerja Mimoza Paja. Prokuroria e Tiranës ka finalizuar hetimet dhe pritet të dorëzojë dosjen ndaj Shernikut në gjykim. Sipas prokurisë, i pandehuri gjatë kohës që kishte vendosur nën masën e arrestit në shtëpi, ka udhëtuar nga Shqipëria drejt Gjermanisë, ku në një servis në pronësi të një shtetasi nga Kosova, mori atje targa të cilat u përdorën për masakrën e Don Boskos. Pas ngjarjes me një të vrarë dhe 5 plagosur, autorët e shkrumbuan automjetin që përdorën në krim në fshatin Lik Metaj. Rezultoi se automjeti ishte pajisur me një targë gjermane dhe hetimet zbuluan se ishte pikërisht Nikol Shernikun, që disa muaj përpara masakrës ishte vjedhur targa në servisin e Gladbeck të Gjermanisë, të cilët dyshohet t'i kishte dorëzuar Ervis Martinajt, të mbretit të Bixhozit që u shtuk pa gjurmë. Një fakt të tillë pohon dhe prokuroria. Dhe një i njohur i Shernikut, i cili pretendon se teksa i duhet të ishte në arrest shtëpie, udhtoi drejt Gjermanisë dhe shkoi në servisin Autogago, ku punonte dhe i vëllai dëshmitarit. Mes të tjerash, dëshmitari rrëfen se Shernikun i kishte thënë se targa do t'ja jepte Ervis Martinajt, të cilën e therrisnin shefi. I pandehuri kundërshton akuzat dhe pretendon se s'ka lidhje me ngjarjen, por tashmë i duhet të përballet me gjykatën. Mbrëmjen e 12 mars 2023, një tokë qitësish qelluan me breshëri armësh lokale në pronësi të vëllezërve Fation dhe Ervis Murati në rrugën Anastas Shundi në Tiranë, ngjarje ku mbeti i vrar banakjerja e lokalit Mimoza Paja dhe u lëndua mbesa e saj vetëm 10 vjeçare. Të plagosur mbetën edhe Shehat Murati, Astret Mej, Majgenci, Shaholi, Ermir, Dajçuk dhe Emanuel Çala. Ngjarja dyshohet të ketë ndodhur për motive hakmarrje. Një 30 vjeçar u mor penkët të martë në qytetin e Durrësit. Blerim Hanku, 30 vjeç, nga Paskuqani, u mor në makinë me forcë nga tre persona: Ilias Kotorja, Geri Tani dhe Jurgen Delia. Shkaku dyshohet se u bë një borx prej 6000 pound, që Hanku i dyshohet se i kishte Kotorjas për një çështje droge në kohën kur të dy kryenin dënimin për trafik droge në Britaninë e Madhe në një qeli burgu. Tre persona u arrestuan nga policia e Durrësit pasi kishin marrë peng një 30 vjeçar, të cilët i kërkonin një shumë prej 6000 poundësh. Në pranga kanë rënë shtetasit Ilias Kotarja, Geri Cani dhe Jurgen Delia, të cilët kishin futur me dhunë në makinë 30 vjeçarin Blerim Hanku dhe po e dërgonin atë në zonën e Shkozetit. Arrestimi sipas njoftimit të policisë u bën në zonën e plazhit në Durrës. Hetimet treguan se të tre shtetasit e arrestuar kërcënonin shtetasin Blerim Hanku në mënyrë që t'i merrnin aty një shumë prej 6000 poundësh. Këtë shumë 27-vjeçari Ilias Kotarja pretendonte se ja kishte detyrim Hanku për një çështje droge në kohën kur këta të dy kryenin dënime për çështje të narkotikëve në shtetin britanik në të njëjtën qeli burgu. Kotarja dhe dy bashkëpunëtorët e tyre u referuan në prokurori për dy akuza, atë të heqjes së palishme të lirisë dhe shtrëngim me antkanosjes ose dhunës për dhënien e pasurisë. Pas më shumë se një viti hetime, Prokuroria e Tiranës ka arritur në përfundimin se Lajert Kurti ka humbur jetën si pasojë konsumimit të lartë të kokainës. Konkluzioni ka ardhur pas ekspertizës mjekologjore ku zbulua se ai gëlltiti një qese me një dozë droge. Pas kësaj edhe hetimet për tre policët që e shoqëruan u mbyllën. Prokuroria e Tiranës ka pushuar hetimet për vdekjen e 32-vjeçarit Lajert Kurti mbrëmjen e 20 tetorit të vitit të shkuar. Sipas akt ekspertizës së mbritur në gjykatë, rezulton se i riu ka humbur jetën nga ambidoza, pasi gjatë momentit të ndjenjes nga policia i ka gëlltitur një qese e cila brenda saj kishte kokainë. Ekspertët thonë se gjatë momentit të gëlltitjes mbështjellja është çart, çka ka bërë që e gjithë doza e drogës të përhapej në stomak. Sipas dosjes hetimore, pasi Kurti ka ndaluar së vrapuari, policët e komisariatit numër 3 në Tiranë kanë bërë shoqërimin e tij në polici. Sapo 32-vjeçari ka hyrë në korridorin e komisariatit, ka humbur ndjenjat dhe efektivët e kanë dërguar në spitalin e traumës, ku është konfirmuar dhe vdekja e tij.
Për këtë ngjarje, AMP-ja bezulloi deri në fund të hetimeve tre punonjës që bën shoqërimin, por ekspertiza ka zbuluar se nuk ka gjetur shkelje të tyre. Nëna e të Riut dhe miq të tij hollën akuza se Laert Kurti vdiq nga dhuna e ushtruar, sipas tyre nga efektivët në momentin e shoqërimit. Humbja e jetës e Laert Kurtit sodhi dhe reagimin e qytetarëve, teksa për 5 ditë u mbushën dhe zhvilluan protesta nga Ministria e Brendshme te Kryeministria. Ky 28 nëntor shënon edhe datëlindjen e 68 të heroit legjendar Adem Jashari, i cili së bashku me familjen e tij e pagoi me jetë çmimin e lirisë. Presidenti Osmani dhe kryeparlamentari Konfuca bën homazhe në memorialin e Jasharëve dhe thanë se pa heroj të tillë Kosova nuk do të ishte sot e lirë. Atmosfera festive nëntori ditës flamurit ndihet edhe në Kosovë. Gjatë omazheve në prekas, presidenti Avjosa Osmani uroi të gjithë shqiptarët për pavarësinë, ndërsa theksoi se kjo datë lidhet me ngjarje të tjera të rëndësishme për qytetarët e Kosovës. Sot e fillojmë këtë ditë historike, duke nderuar një figurë dhe një familje po aq historike sa edhe vetë flamuri kuqezi, familjen Jashari. Njëkohësisht duke shënuar ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashari dhe daljen e parë publike të ushtrisë sonë qytetare me 28 nëntor 97. Është pikrisht flamuri kuqezi dhe data 28 nëntor që është ditë që na kujton secilit prej nesh çmimin e lirisë, çmimin e lartë të lirisë, por njëkohësisht edhe sakrificat që janë bërë për shekuj në mënyrë që të gjithë të jetojmë të lirë. Në omazhe në kompleksin memorial në prekas së bashku me Osmanin ishte dhe kryetari i kuvendit Glavu Konjufca. 28 nëntori në Kosovë gjithmonë fillon në prekas, këtu ku ka ndodhur sakrifica më e lartë e popullit Kosovës për liri dhe këtu ku është ngjizur lufta e lavdishme e UÇK-s. Po ashtu kjo datë është edhe dalja publike e ushtrisë sonë qlinimtare, e po ashtu në të njëjtën kohë edhe ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari. Nëntorët do të festohen gjithmonë, uroj që ne vetë na gjejnë gjithnjë më të bashkuar e gjithnjë më të fortë. Qytetet në mbarë Kosovër janë zbukuruar me flamurin të kombëtar me rastin e 28 nëntorit, shpalljes së pavarësisë. Ndërkohë institucionet në Prishtinë kanë organizuar aktivitete të ndryshme për këtë datë të shënuar. Është koha që të njihemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e mërkur parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me rrebeshje shiu dhe dëborësh do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 16 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metër për sekondë në drejtimin juglindor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 6 deri në 12 gradë Celsius. Kukës, 0 deri në 1 gradë. Peshkopi, 4 deri në 5 gradë. Tiranë, 9 deri në 14 gradë. Durrës, 13 deri në 16 gradë. Kavaj, 14 deri në 16 gradë. Elbasan, 9 deri në 14 gradë. Berat, 9 deri në 12 gradë. Korçë, 2 deri në 4 gradë. Vlorë, 13 deri në 16 gradë. Gjirokastër, 7 deri në 12 gradë. Sarandë, 10 deri në 14 gradë Celsius. Tani ju të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e mërkurë. Territori i Kosovës parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me diell, vranësira dhe rreshi shiu që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë minus 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 9 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë. Mitrovic, 0 deri në 4 gradë Celsius. Podujev, minus 1 deri në 1 gradë. Skënderaj, minus 1 deri në 5 gradë. Pej,
minus 2 deri në 6 grad, Prishtin 0 deri në 3 grad, Gjakov 2 deri në 9 grad, Malishev 1 deri në 6 grad, Gjilan minus 2 deri në 4 grad, Firizaj minus 1 deri në 6 grad, Kaçanik 0 deri në 6 grad, Prizren 0 deri në 5 grad Celsius. Të nderuar televizikues, ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë do takohemi në edicione të tjera. Deri atëherë, kalofshi të mirë dhe mirutakofshi.